dhe aftësia për t'i mbulu tmetat dhe mangësitë që i kanë njerëzit, mund të me dhesë të njerëzit, por të Allahu nuk dhesë. Dhe se Allahu i tin prej neve gjitha veprimet që i bëjmë, edhe ato që i bëjmë vetë, edhe ata që i bëjmë publik, edhe ata që i bëjmë, do thot edhe i fshehim, edhe ata që na dalin, domethënë, për atë shkak njëra prej lutjeve që i mëson Allahu i Madhreshëm besimtarët, Allahumma staw awratena wa amin rawatena, o Zot, mbuloj turpet tona dhe na jep sigurinë në jetën tonë. Se njerëzit kanë mangësi, edhe mangësia e tyre është që kanë herë i shoqëron edhe bën veprime që ata pastaj bën pishman edhe ndjen keqardhje, edhe ndjen të turpënum, por ata pendohen me njëherë dhe korrigjohen edhe ndryshojnë, po kemi njerëz që nëse Allahu njëri ka mbulu, ata vazhdojnë me njëtin avaz, edhe vazhdojnë me vepra të liga dhe të këqija derisa do thot bëhet normal për ta, e kjo pastaj kalon në istidraj, në një prej kurtheve që Allahu ja bën këtij njeriu i cili megjithëse Allahu e mbuloi një herë dhe dy herë ai nuk u pendu, atëherë Allahu dhul xhelal i jep mundësia ti me vazhdu këtë mëkat derisa kur turpnohet. E doja të pendohet pastaj të bëhet vonë se pendimi i tij s'ka më pas më efekt as dobi. E kjo është poenta e kësaj, domethënë se të gjitha veprat tona regjistrohen bile. Allah i Madhreshëm tregon në Kur'anin Fisnik një moment interesant që kur gjithë neve do na jepin regjistrat e veprave tona, edhe thot Allah i Madhreshëm ditën e gjykimit, iqra kitabak, lexoje ti vetë librin tan. Nuk ka nevojë me ta lexoj dikush tjetër. Me të thonë ne ki bëu këtë punë, sikurse tash kur shkon ti në gjykat, prokuroria domethënë e merr edhe lexon akt akuzën ndaj se ti ke me datë kash, me ditë, me orë kash, e ke bëu këtë krim, e ke bëu këtë veprim. Atë Allah i Madhreshëm i thot me laçeve, thuni njerëzve iqra kitabak, çka ke regjistrin merr vetë lexoje. Çka ki boti.